Përshëndetje ndërruar televizionistë, jemi në çështje e ditës këtu në News 24. Do të flasim sot për mocionin me debat që ka kërkuar Partia Demokratike, grupi parlamentar i Partisë Demokratike drejtuar nga Gazmend Bardhi për ditën e njëjtë, lidhur me ngjarjet e fundit, zhvillimet e fundit, të cilat janë pasqyruar dhe në mediat ndërkombëtare ose vëmendja që ka marrë Shqipëria në Rai 3. Konkretisht në Itali, investigimet që ka bërë televizioni Rai 3 dhe emisioni Report konkretisht për qeverisjen Rama, lidhjet kriminale ndoshta të qeverisjes, gjithashtu dhe punën e kryeministrit gjatë këtyre 11 vite në pushtet. Do të kemi një diskutim në studio me drejtorin e informacionit të News 24, zotin El Murati. Zotin Murati, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Kënaqësi që jam studio. Si e keni parë këtë kërkesë të Partisë Demokratike për mocion me debat, ndërkohë njëkohësisht ka dhe një protestë të thirrur jashtë ambienteve të parlamentit. Kemi një rikthim në parlamentarizëm apo është e pamundur që të bëhet një aktivitet, pra ose protest ose aktivitet parlamentar? Duan t'i kombinojnë pak ndoshta për fuqizuar zërin e tyre demokratët? Çiko, patjetër do të marrim parasysh që jemi vetëm një vit para zgjedhjeve të përgjithshme që do të mbahen në pranverën e vitit 2025, kështu që është e kuptueshme që aksioni politik i opozitës të vijë në rritje, pra të vijë duke u intensifikuar, por kështu nga ana tjetër vjen edhe aksioni politik i qeverisë dhe i majorancës. Unë besoj që mund të bashkëtojnë të dy aksionet politike në kuptimin që edhe protesta politike është legjitime përsa kohë mbetet po themi paqësore dhe jo e dhunshme, por nga ana tjetër edhe aksioni parlamentar ka rëndësinë e vet. Ne kemi parë që opozita për 5 muaj nuk ishte prezente në parlament, pra me aksion parlamentar, ishte vetëm me një protestë brenda dhe jashtë parlamentit, dhe unë besoj që është pozitive që opozita ka vendosur në një farë mënyrë të luajë të dyja këto karta, pra që edhe të jetë prezente në rrugë, por nga ana tjetër edhe të respektojë institucionet. Vjen te kërkesa e opozitës, ajo është legjitime nga pikpamja e moralit politik, sepse jo thjesht kemi reportazhin e Rajit, Rai 3-shit në dy pjesë, po kështu një ditë më parë kishim një shkrim të gazetës gjermane Bild, e cila me keqardhje, më duhet ta them, quante Shqipërinë një narkoshtet, por mbi të gjitha ne dimë që jemi në mes të një lufte në të ashpër që institucionet e drejtësisë kanë nisur ndaj krimit organizuar në vend dhe mbi të gjitha ndaj lidhjeve krim politik. Pra vetëm pak ditë më parë ju e dini që patëm atë super operacion të SPAK-ut dhe të BKH-s ku u shkatëruan, po themi ose u penalizuan rreth 7 grupe kriminale, të cilat kishin lidhje me ish deputet, ish përfaqësues pra të Partisë Socialiste që sot është në pushtet. Pra goditja e lidhjeve mes krimit të organizuar dhe politikës është patjetër detyrë e institucioneve drejtësisë, por nga ana tjetër edhe opozita bën, besoj, detyrën dhe rolin e saj për të vënë para përgjegjësisë politike atë që në fund fundit është përgjegjësi kryesor politik, që është kryeministri Rama. Prandaj them që është një kërkesë e legjitimuar nga pikpamja e moralit politik që në parlamentin shqiptar, në institucionin suprem, të diskutohet për këtë çështje dhe mos sillemi sikur ato ndodhin, po themi, në një vend tjetër ose në një kontinent tjetër. Pra janë shqetësime politike, janë shqetësime publike që përfshijnë të gjithë shoqërinë dhe është normale që diskutohen në sallën e parlamentit. Apo mundohet ti kapitalizojë në funksion të saj dhe në funksion narrativës saj politike opozita dhe a ka mundur ta bëj këtë deri tani? Kemi pasur shumë ndoshta skandale të quajtura edhe në media të huaja, kjo e Rai 3 së fundmi, por a ka mundur ta kapitalizojë në narrativë politike dhe në funksion të saj opozita? Shikojmë, të gjitha faktet që përmendëm pak më parë, patjetër që i kanë dhënë një goditje imazhit të qeverisë dhe të majorancës në përgjithësi, por unë do të thoja që është e vërtet ajo që nuk kuptoni ju në pyetjen tuaj që opozita deri tani vështirë se ka arritur ta kapitalizojë këtë situatë të re, po themi, ose ta përkthejë atë në një mbështetje politike dhe elektorale. Sigurisht që ne duhet ta verifikojmë se sa ka ndryshuar, po themi, spektri politik dhe mbështetja e secilës partie do duhet ta verifikojmë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por nga ana tjetër duke nisur edhe nga sondazhet publike që janë bërë deri tani nga organizata, nga shoqata, po themi të besueshme të paktën për mua, unë besoj që opozita deri tani ka disa vështirësi për të qenë një ofertë e re politike ose një ofertë e besueshme në tre. Ka akoma probleme me besueshmërinë dhe kjo nuk vjen thjesht nga përçarja, nga ndarja e opozitës, por edhe nga oferta e saj politike e cila është e vjetër. Ne e dimë edhe nga precedentet e 33-34 viteve pluralizëm partiak tashmë, që nuk mjafton që partia në pushtet të përfshihet në skandale, që opozita të vijë në pushtet. Pra nuk është i garantuar rotacioni vetëm se majoranca përfshihet nga skandale politike ose jo, por duhet që oferta politike e opozitës të jetë e besueshme për qytetarët.
Ndërkohë që nëse do të ndalim pra specifikisht tek opozita, sigurisht që ajo ka një aksion po themi serioz politik jashtë dhe brenda parlamentit, por nga ana tjetër oferta e saj për shqiptarët ende çalon dhe ende ka probleme. Para për sa i përket burimeve njerëzore, që është kryesorja, pra nëse ti ofron në zgjedhje të një pasnjëshme, të njëjtët njerëz, të cilët nuk kanë besueshmërinë dhe mbështetjen publik, është utopike që ti të presësh një rezultat tjetër. Pra nëse ti ofron një humbës, po themi në mënyrë të përsëritur, është utopike që të presësh që ti fitosh zgjedhjet me njerëz që kanë humbur në mënyrë të vazhdueshme. E para dhe e dyta shoh mungesën e një programi të strukturuar nga ana e Partisë Demokratike, e partive demokratike ose opozitës po doni, një program i cili po themi të përqafohet nga shqiptarët dhe të jetë i besueshëm në atë pikë që të ndryshoj diçka në skakjerën politike. Prandaj, nga njëra anë, unë e besoj që kemi një goditje të imazhit të qeverisë dhe të mazhurancës për skandalet që përmend në pak më parë, por nga ana tjetër është e dukshme, edhe qoftë duke parë edhe numrat e mbështetësve të opozitës në protestat e saj, që ka një lloj skepticizmi, po themi nga një pjesë e shoqërisë shqiptare, për ofertën politike të opozitës. Sigurisht që Partia Demokratike është parti e madhe dhe ajo ka strukturat, pra mund të ketë mbështetjet për të organizuar një protestë, por unë do të thoja, nëse ti synon pushtetin, kjo është e pamjaftueshme, ti do të zgjosh nervin politik dhe nervin social të shumicës së shqiptarëve, të njerëzve që janë, po themi, apartiak, që nuk janë të rreshtuar politikisht. Dhe fatkeqësisht për opozitën, ajo ka dështuar ta bëjë këtë të paktën deri tani. Ndërkohë, kjo përpjekje e fundit nëpërmjet parlamentarizmit dhe mocionit me debat që ka kërkuar për ditën e enjte, si përballet në një mazhorancë në kuvend, e cila nuk i kushton vëmendjen që pretendon opozita kuvendit. Të paktën kryeministri Rama, kemi parë kohët e fundit në seancat e fundit pak herë të angazhuar me një ose dy fjalë të regjistruara në dy muajt e fundit në foltore dhe më pas është larguar sapo ka dhënë mesazhin e tij. Është një zhvlerësim ky edhe për opozitën dhe mesazhin apo luftën e saj politike? Në radhë parë, zhvlefsimi që i bëhet parlamentit është një lloj delegjitimimi, po them, për demokracinë në përgjithësi. Pra, nuk është problemi që mazhuranca ose kryeministri ose qeveria në tërësi nuk respekton kërkesat e opozitës në parlament, sepse në fund fundit agjendën parlamentare përcakton edhe vota, pra patjetër dhe drejta kushtetuese që ka opozita, por edhe vota, kalendari i ditës, po themi rendi i ditës përcaktohet në negociata mes palëve. Por nga ana tjetër ajo që vë rehun si problematik dhe pa vënë gishtin e fajtorit tek dikush, është delegjitimimi i rolit të parlamentit në tërësi. Pra, unë shoh që në përgjithësi parlamenti është kthyer në një institucion notarial për vendimet e qeverisë dhe shoh që krerët e mazhorancës, duke nisur që nga kryeministri, e ka të vështirë ta respektojë deri në fund, se nuk mund të them të kuptojë, se patjetër që e kupton, rolin e parlamentit. Pra shoh një lloj dhe që e ignorimi nga në kryeministrit për institucionin e parlamentit, i cili shkon aty shumë rrallë, vetëm në momentet që ai e vlerëson të domosdoshme dhe delegon përgjegjësitë e veta politike tek ministrat e tij, dhe ne shohim që shpeshherë në sallën e parlamentit kur zhvillohen këto debate, sidomos ato jashtë rendit të ditës, nuk gjen më shumë se 10% të deputetëve që marrin pjesë në parlament. Pra në një parlament me 140 deputet, shpeshherë ne shohim që seanca plenare vijon me 5, 10 ose maksimumi 15 deputet. Dhe pavarësisht se kush e ka fajin, sepse sigurisht nuk mund ta ketë vetëm një palë, fakti për klimën politike, pra përgjegjësinë për klimën politike që është në këtë pikë, unë besoj që janë përgjegjësit dy palët, por nga ana tjetër përgjegjësia kryesore i takon mazhurancës. Dhe unë do të kisha shpresuar dhe uruar që në radhë parë kryeministri, si drejtues i mazhurancës, ta respektojë parlamentin pak më shumë dhe të japë më shumë mundësi opozitës që të kryejë rolin e saj, qoftë duke marrë pjesë në një mocion me debat që bëhet për çështjet serioze si lidhet e krimit me politikën, por qoftë edhe për çështje të tjera, siç janë ato komisionet hetimore parlamentare ose komisionet e posaçme, të cilët ne jemi dëshmitar që ndjekim zhvillimet e parlamentit, jemi dëshmitar pra që ose janë shtyrë ose janë bllokuar. Dhe në fund fundit ajo që goditet, pra nuk është imazhi i njërës ose i tjetrës parti, por është në përgjithësi imazhi i parlamentit si institucioni suprem i vendit. Pra në momentin që goditet legjitimiteti
institucionit, mund të themi që është goditur legitimiteti i demokracisë, dhe jo thjesht i opozitës ose një partie politike. Por ndërkohë, vetë majoranca kërkoi ngritjen e një komisioni në kuadër të rezolutës antikorrupsion, një mekanizëm i ri i posaçëm në parlament i cili do të bëjë bashkë gjithë kryetarët dhe nën kryetarët e komisioneve për rezolutën antikorrupsion të ashtu quajtur, e cila ka dhe prioritete të tjera për integrimin gjithashtu dhe mirëqeverisjen. Atëherë, ky komision është pritur me një lloj skepticizmi, po themi nga klasa politike, nga shoqëria, nga ambasadat, nga faktorët ndërkombëtar, pra nga partnerët ndërkombëtar, sepse që t'jemi të sinqertë, ne ende nuk e dimë se çfarë do të bëjë ky komision nga pikpamja e punës së tij për ditën konkrete. Po, është ndoshta një vëmendje nga kryeministri Rama për faktorin ndërkombëtar, pra të thotë që ja shikon, ne kemi parlamentarizmin, kemi mekanizma të reja, ndoshta që do duhet të japin një boost, një shtys të re. Shikon, nuk besoj që mekanizmat për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin në këtë vend janë, ato duhen mbështetur politikisht dhe minimalisht ajo që duhet bëjnë partitë politike, në rast konkret opozita dhe majoranca, është që të mos i vendosin shkopin në rrota drejtësisë, nuk po them drejtësisë së re, të vjetër re, këtu nuk po e ndaj, por në përgjithësi klasa politike duhet kujdeset që mos i vendos shkopin në rrota drejtësisë, pra prokurorisë, birosë kombëtare të hetimit, gjykatave. Ndërkohë që ne shohim që ka një lloj presioni të dukshëm, por edhe të fshehtë nga ana e partive politike, karshi institucioneve drejtësisë. Ju përmendët partnerët ndërkombëtar, nuk besoj që ata ose dikush tjetër ka iluzionin se korrupsioni në këtë vend mund të luftohet me një rezolut ose me një komision të posaçëm parlamentar. Por nga ana tjetër, roli i politikës dhe konkretisht i këtij komisioni është i rëndësishëm për legjislacionin dhe bazën ligjore mbi cilën do të veprojnë institucionet e drejtësisë. Ka një merak, dhe ky do të thon, pra ka një lloj shqetësimi se mos ndoshta ky komision i ri që do të ngrihet në parlament do të përpiqet të kontrollojë dhe të kufizojë punën e institucioneve të reja. Kryeministri është kujdesur në mënyrë të përsëritur për të na e bërë publike, po themi, tezën e tij që ky komision nuk ngrihet për të penguar punën e institucioneve drejtësisë, por nga ana tjetër ai ka dhënë disa sinjale që tenton në një farë mënyre për ta kontrolluar ose për ta penguar punën e këtyre institucioneve drejtësisë. Kujtoj që pak javën parë kryeministri dha një intervistë në shtyp ku ai u shpreh mjaft me tonë mjaft ashpër ndaj oficerëve të Birosë Kombëtare të Hetimit që sipas tij janë kthyer në mak të familjarëve të zyrtarëve të shtetit sepse trokasin në zyra pa pyetur, pa lajmëruar politikisht dhe pa lajmëruar paraprakisht. Pra duket që ka një lloj meraku politik nga majoranca tashmë, sepse nga opozita po e po ne e dim qëndrimin ndaj institucioneve drejtësisë, ata, domthonë Berisha dhe Meta që janë drejtuesit e opozitës e quajnë Rama Forma, SPAK-un e quajnë band kriminale, pra qëndrimi i opozitës nuk po analizoj se shumë i qartë kundër drejtësisë së re, por ka filluar dhe majoranca të ketë sinjalet e para që është e pakënaqur dhe i druhet në drejtësisë së re, pavarësisht përsëritjes së kryeministrit që në fund fundit drejtësia është e lirë. Pra mbetet për të parë konkretisht se çfarë cili do të jetë objekti i punës së këtij komisioni, nëse ai do të jetë mbështetës i drejtësisë së re, fuqizues qoftë nga pikpamja financiare, qoftë nga pikpamja burimeve njerëzore, apo do të jetë pengues. Nëse do të jetë pengues dhe kontrollues, sigurisht që ka element për të shqetësuar jo thjesht partnerët ndërkombëtar, por edhe shoqëria në tërësi, sepse në fund fundit unë besoj që ka një lloj konsensusi të gjerë që drejtësia e reformuar ka vendosur disa standarde të cilët nuk kanë qenë të prekura më parë. Dhe unë besoj që ka një lloj konsensusi publik për të mbështetur punën e drejtësisë së re. Nëse ka faktorë që duan ta pengojnë punën e këtyre institucioneve, besoj që do të përbënte një shqetësim për të gjithë. Një pyetje të fundit shkurtimisht nëse mundesh. Duket sikur krijohen ngërçe artificiale ose të paktën për opozitën, e cila her pas here në këto propozime të reja të Partisë Socialiste ngec nëse duhet të marr pjesë apo jo. Pra ka diskutime edhe ekzistenciale nëse duhet bëhet pjesë e nismave ligjore të krijuara nga majoranca apo jo. Dhe janë dyshime të cilat shpesh e mbajnë në vend opozitën. Çfarë mund të bëhet? Ndoshta është pyetje $1 milion për të patur një rol më proaktiv opozita dhe mos të ngec apo vetëm të mbrohet në çfarë propozon majoranca. Shikoni, në një farë kuptimi, kjo është diçka e zakonshme për funksionimin normal të parlamentit, pra që të ketë debate politike dhe iniciativa të ndryshme. Ne kemi qenë dëshmitar gjatë javëve, gjatë muajve të fundit, kemi 8 kërkesa për komisione hetimore nga ana e opozitës. Për këto kërkesa të opozitës, majoranca ka qenë, po themi, skeptike, në përgjithësi nuk i ka arritur të pranojë vetëm 2 prej këtyre komisioneve, ndërkohë që 6 të tjera i ka refuzuar ose në një farë mënyrë i ka bllokuar dhe i mban peng. Nga ana tjetër kemi këtë iniciativë për komision nga ana e majorancës, cilën opozita
e ka paralajmëruar që nuk do të jetë pjesë e saj. Po edhe në një situatë normale, i ligjeve mekanizmi i ri për reformën zgjedhore, janë disa propozime të socialistëve. Janë disa, patjetër. Pra, ne çashojmë, shohim që kultura e, po themi, ose zakoni i mosbesimit mes palëve mbetet ende në nivelet më të larta. Pra, ne kemi, nuk kemi një kulturë të bashkëpunimit politik, demokratik, që do të ishte normal në çdo demokraci funksionale. Pra, përtej bindjeve të ndryshme ideologjike, përtej programeve të ndryshme dhe ofertës politike të ndryshme, kur vjen puna për çështje madhore, siç janë çështjet e abuzimeve me pushtetin, pra kërkesat e komisioneve hetimore, qoftë për çështjet që kërkon për të intensifikuar luftën ndaj krimit dhe korrupsionit, që kërkon mazhuranca, në një situatë normale, në një parlament funksional të një vendi i cili aspiron të bëhet antar i Bashkimit Evropian, do duhet të kishim bashkëpunim. Pra të dyja palët punonin për të mirën e qytetarëve. Por si shihet, skepticizmi mes palëve është ende i lartë dhe kjo i dedikohet, po themi, bindjes ose sjelljes së liderëve politik, liderët politik sakrifikojnë në altarin e interesave personale, sakrifikojnë interesin publik. Pra do duhet që edhe shefi i mazhurancës, edhe drejtuesit e opozitës ta tejkalojnë këtë moment. Pra është tjetër gjë gara elektorale në fushata dhe në zgjedhje. Por për çështje madhore, në një farë mënyrë nuk ka nevojë të bëjnë marrëveshje në tryez, po mund të bashkëpunojnë, se fund fundit bëhet fjalë për rolin e parlamentit. Dhe parlamenti është një institucion ndër të paktat, në mos i vetëm institucion që mbledh përfaqësues dhe të mazhurancës dhe të opozitës pikërisht për këtë, pra jo për të luftuar dhe për debatuar në diskutime të gjata pafund me njëri tjetrin, që nuk sillen asgjë për të mirën publike, por për të bashkëpunuar për të mirën e popullit. Pra duket si klishe, duket si tezë populiste, por për këtë është parlamenti, për të bërë një proces ligjvënës ku të bashkëpunojnë të dy palët. Fatkeqësisht ne nuk e kemi arritur, demokracia shqiptare nuk e ka arritur ende këtë pjekuri ku dy palët të tejkalojnë, po themi, interesat personale dhe të bashkëpunojnë për të mirën publike. El Murati, faleminderit për gjitha opinionet që dhatë. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues për vëmendjen. Kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme.